shtetet nuk arritën marveshjen për bono detyrimet. Komisioneri i bëhes lëshon para e fort dhe zbulon rezikun që i kanoset unionit. Marveshjet e vëndeve antare për politikat ekonomike gjatë pandemisë së koronavirusit rezikojnë të ndajnë projektin europian. Paralajmërimi u bën nga Komisioneri për Ekonomi në bëhe Paolo Gentilioni është e qartë se dalimet ekonomike midis vëndeve evropiane në vënd që të zvoglojnë për bal një krize si kjo ato por rriten. Do të jetë shumë e vështirë, ta mbajmë bashk projektin evropian. U shpre Gentiloni. Titën e ente, Gjermania dhe shtetet e tjera verjore të bëhes e refuzuan një propozim të mbështetur nga nëndë vënde për fshirë Italin, Spanjën dhe Francën, për të ashtuquajturat bono detyrime për koronën. Ato do të lëshoni në emër të eurozonës, si tërsi dhe do të ishin borç i përbashkët i shteteve antare. Vëndet antare evropiane duhet të fillojnë me objektivat të përbashkëta. Kemi nevoj për një instrument të ri, të garantimit të papunësis dhe një plan për mbështetjen e biznesit, tha mes të tjera shai. Dy vëndet me numrin më të madhë të viktimave nga koronavirusi janë Italia dhe Spanja, të dyja antare të bëhesë. Aktualisht, numrin më të madhë të të infektuarve e kanë shtetet e bashkuarat të Amerikës me 123.000 raste.